Është ky programi mëngjesit për ditë të mbar, jemi duke u shoqëruar edhe më tutje dhe është koha që të jemi me mjekun në studio. Ju kemi paralajmëruar se sot do të flasim për sëmundjet e veshit, hundës dhe të fytit gjatë pushimeve verore. Si ti parandalojmë këtë sëmundje në mënyrë që të mos kemi probleme me hund, me vesh dhe me fyt. I ftuar është doktor Flamur Uka, otorinolaringolog, ndërsa emisioni jone dhe sot është i drejt për drejt dhe gjithë ju shikues të cilët keni për të bërë pyetje, mund të na telefononi në 0388-55-0088 dhe në njërin nga dy numrat prej telefonave lokal, 111 ose 112. Doktor, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë mëngjes dhe mirë se u gjej. Ju rallë pra në ndodhë që gjatë pushimeve verore, të mos mund të ndjejmë pushimin deri në fund, për shkak të problemeve që mund të na paraqiten me hund, me vesh, aq më shpesh, por edhe me fyt. Atëherë, çka duhet të dim për fillim, para se të shkojmë në pushime verore, çka duhet të bëjmë, çfarë masa parandaluese që të mos i kemi problemet e tilla? Po, sëmundjet e veshit, hundës dhe fytit, janë mjaftë shpeshta gjatë tër vitit. Mirë, po janë disa sëmundje të caktuara të cilat janë më të theksuara dhe më të shpeshta gjatë sezonës së pushimeve verore, sidomos gjatë muajve qershor, korrik dhe gusht. Gjithmonë duhet pasur parasysh se parandalimi është shumë më i mirë, shumë më i sigurt, shumë më i lehtë, shumë më i pak i kushtueshëm se sa vetë mjekimi i sëmundjes. Si të parandalon disa sëmundje të veshit, hundës dhe fytit gjatë sezonit pushime verore? Po mund të marim spari pezmatimet e veshit, apo cipës e veshit, po si themi në terminologjin mjekësore, otitet akute. Nëse kemi të bëjmë me rrjedhje nga veshit, otit akut, qoftë otit kronik me rrjedhje të veshit, gjithmonë duhet pasur kujdes që t'i ikim ekspozimit të ujit. Do thot, nëse kemi të bëjmë me otit akut, që shkon me pezmatim akut cipës veshit, që shkon me rrjedhje nga veshit, duhet ikur, këtë rast po marëm, nëse shkon në pushime dhe i në bregdet, duhet ikur larjes në uj, deri sa të regulohet procesi dhe deri sa të kalon faktikisht pezmatimi. Pastaj, pasi të kalon, mund të vazhdohet prapë pushimi, mund të vazhdohet larja në det. Por, nëse kemi të bëjmë vetëm me pezmatim cipës veshit, por pa rrjedhje, pa sekrecion, atër duhet pasur kujdes që mund të lash në det, mund të lash në det, në pishin, ose në liqen, pa marë parasysh, do të të në uj, por duhet ikur zhytjes në uj. Do të mund të bësh plash, por të ikësh zhytjes në uj. Pse? Për arsye se mund të infeksioni, pezmatimi mund të përkesohet dhe jo vetëm të prek veshin, cipën e veshit, por mund të prekë edhe struktura tjera për rreth veshit. Ose kemi të bëjmë me, po marëm si shembul, ndo një pezmatim të hundës dhe të hapsirave paranazale, apo për hapsirave për rreth hundës, që në këtë rast kemi të bëjmë me sinuset paranazale. Sidomos është i jo e preferushme larja, zhytja, kur kemi të bëjmë me pezmatime qelbëzuse të hunës, kur kemi të bëjmë, do thot, me prani të infekcionit me qelb në hun, jo vetëm në hun, por edhe në sinuset paranazale. Gjithmonë këto raste duhet ikur zhytjes, edhe pse është vështirë të, si të themi, të thuet pushuesit që nuk duhet të zhytësh, nuk duhet të futësh në ujë, ose nuk duhet të nëtosh shumë me kokë në rujë, sepse dihet se shumica kanë dëshirë të bëjnë pikërisht këtë, por për hir të shëndetit të tyre edhe për hir të ikjes së komplikimeve të mundshme të infeksioneve të sinuse paranazale, që mund të jenë shumë të rënda edhe shumë të rrezikshme, duhet rekomanduar këtë. Por sigurisht do të ishte mirë që para se të shkojnë në pushime, para se të mësojnë plazhet e detit, e liçenit, e pishinës,
A është e rrugës që të bëhet, një vizit mjekësore para se të shkohet në pushim? Jo vetëm ata të cilët kanë probleme të natyrave të tilla, por edhe të tjerët të cilët... Atë desha ta them, nëse ti planifikon të shkosh në pushim dhe din se ke probleme kronike me hund, me vesh, me sinuse, është mirë që të bësh një vizit të otorinolaringologu më i afërm, ku e kemë së afërmi, dhe të shihet se a ka ndonjë pezmatim qelbësus, apo ka ndonjë rrjedhje hunde, ka ndonjë rrjedhje veshi, të mjekohet ajo, dhe pastaj ti të shkosh në pushim i qetë, dhe faktikisht ta shfrytëzosh pushimin dhe të kënaqesh me të. Doktor, ata marrim një telefonues po na pret, vazhdojmë më pas bisedën. Alo, mirëmëngjes. Apo dëgjojemi? Alo? Ne po ju dëgjojmë? Duhet se është linjë që ka probleme apo nuk po na dëgjojnë. Mirë, do ta ndërprejmë të linjë telefonike, por natyrisht që ne presim telefonuesit e tjerë, 038 55088 111 dhe 112, janë numrat për mes të cilëve mund të inkuadroni drejt për së drejti, dhe po flasim pra për parandalimin e sëmundjeve të veshit, hundës dhe të fytit, sidomos në stinën e verës, në kohën kur shumica vizitojnë bregdetin. Duket se kemi një tjetër telefonues, përpiqemi ta marrim. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Dhe është një pyetje, doktorit. Po? Kom një djalë ko 4 vjetë. Edhe i ko bajomet, begi të rrituna. Nuk i ko të infektuni, për i ko të rrituna vetë prej lingjes. A pezmaton shpesh ato? Po i 3 herë dhe në kotra në vetë, në ashtë në mas shumë ti. A kish preferu, doktori, pushimet, po menaj, detin? Apo... Bjeshkën, apo... A ka pengesën frimari me hundë? A kërhat në atë? Kërhat, kërhat, po. A kërhat kejftofën, s'kejftofën, a kërhat? Kërhat në stop. Po sigurisht, pushimi do t'i bënd të mirë, qoftë pushimi në bregdet, qoftë pushimi në ndonjë maldi, ku ndonjë bjeshkë, cilën do që ta zgjedh, ajo do t'i shumë do t'i dimonte, shumë do t'i do t'i ndihmon të në aspektin edhe të lirimit të pengesa në frimarje me hund, por edhe në aspektin e forcimit të imunitetit. Mirë po, nëse këto bajame janë shumë të rritura, dhe sidomos bajamja tret, nëse ajo i pengon, është shumë rritura dhe i pengon në frimarje me hund, dhe nëse ka 3-4 pezmatime në vetë prej tyne, hynë në kuadrin atyne arsyeve apo indikacioneve që themi ne që ti nështrohet intervenimit kirurgjik. Por, si do që tjetë, intervenimi kirurgjik duhet të lijet i fundit. Duhet të bëhen të gjitha mundësit tjera të mjekimit konservativ, qoftë me trajtim antibiotik, qoftë me trajtim me klim malore, klim bregdetare, por si do që tjetë, unë do t'i rekomandoja që të bëjnë një konsult të otorinolaringologu më i afërm që e ka, dhe në bas të vizitës e ti të përcakton a ka arsye apo nuk ka për intervenim të kirurgjik. Mirë po, si do që tjetë, lirisht mund të shkojnë qoftë në bregdet, qoftë në ndonjë vend me klim malore, ndonjë bjeshkë. Mirë, kemi edhe një tjetër telefonues që po pret në linjë. Alo, mirëmëngjesi. Një rau shkopot, provojmë tjetërën, alo? Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ju përshëndesim. Unë po kam ushtim, të tinglim po kam në vesh. Disku në mes të unoza të qafës, C5, C6, nërë t'i dëmtuar si pas rezonansës që kam bërë. Neurokirurgë thotë se ushtima nuk është nga unoza. Oftalmologu dyshon në veshin e brendshëm. Qka mund të konstaton mjeku se nga qka po vjen kjo ushtim në vesh? Do të thotë, ka elementi spondilozës të unaza dhe qafës? Po. Testi dhe gjyshmëris nuk është... Mirë. Nuk është aqë dhe i mirë. Ka rënjet në... Testi që kam për... Këtu kemi të bëjmë me rënjet
funksionit perceptiv të dëgjimit, enë të gjakut të cilat e ushqen, qarkullimi gjakut të cili e ushqen trurin dhe veshin e brendshëm, kalojnë në përunazat të qafës. Kur kemi të bëjmë me spondilozë të unazave të qafës, atëherë ato kanalet në për cilat kalojnë enë të gjakut janë të ngushtuara. Kur janë të ngushtuara, edhe qarkullimi gjakut nuk është i mjaftushëm. Prandaj, jo vetëm ushtim, po sigurisht shikuesi në fjalë ka edhe marramendje. Kështu që njëra për arsyeve të ushtimës, pos pengesave tjera në kuptim të hipertensionit gjakut, është edhe pengesa në qarkullimin e gjakut. Sidomos nëse edhe audiogrami, do thot ai testi dëgjimit që përmendi shikuesi, ka të bëjë me një rënje perceptive apo senzori neurale të dëgjimit. Kështu që ajo ka ndikim të madh edhe në atë pengesë. Jo, në përgjigje, sepse tema është parandalimi. Po, ishim pra duke folë për parandalimin. Ju përmendet sëmundjet apo infekcionet të cilat paraqiten në hund dhe në vesh. Mirë po, jo rallë ndodhë që pacientët apo pushusit më mirë të themit kemë probleme edhe me pezmatimet të fytit. Po. Me qenë se veshi, hunda, fyti janë, si të themi, një tërsi anatomike, fiziologike, prandaj edhe është edhe një lëmi, të gjitha këto lidhen me zveti. Të themi kushtimisht, nuk ka pezmatim të veshit nëse nuk ka pezmatim të hunës së pari, ose të fytit. Gjithmonë këto lidhen me zveti. Doja sidomos të jap disa këshilla për fëmijët gjatë pushimeve verore. Kishim edhe ashtu të veçantë flasim për mbrojtjen e fëmijëve, por po, mesë përmendet. Mirë, apo përmendim edhe fytin. Do të thotë çdo parandalim që shërben për smundjet e veshit e njëjta gjë, njëjtat këshilla, njëjta tretmane vlen edhe për parandalimin e smundjeve të fytit, sidomos të bajameve. Edhe pse është, të themi, dominon një mendim se pezmatimet e bajameve të shpeshta gjatë sezonës së dimrit, pezmatimet e bajameve janë shumë të shpeshta edhe gjatë sezonës të verës, sidomos ato pezmatimet që shkojnë me qelp apo anginat lakunare. Nuk ka dallim të madh, përkundrazi, për arsye se gjatë verës bjen imunitetin në, sidomos në disa raste, si pasoje infekcioneve virusale, që janë shumë të shpeshta verës, bjen imuniteti i pacientve, sidomos atyne që kanë pezmatime kronike të bajameve, dhe pastaj ato riakutizohen, ripërsëriten, që din të shkojnë, do thotë, të aprish jo vetëm shëndetin, po edhe pushimin edhe gjithat ato, kemi raste plot që nështë për pushimit, sidomos nëse ka qenë në Turqi, prej aeroplanit direkt vjen në kujdestari në ambulancë pranimit klinikë në Orolës me pezmatime shumë të kësume. Po flasë si raste ma ekstreme, se nuk ka nëjë dalim, ku do që të shkon pezmatime të veshit janë shumë të shpeshta, sidomos nëse e marim se për kunder dëshirës të madhe, nuk mund të themi që Brekteti ose vendet tjera të pushimit ku la në ujë janë atë shumë të pastra. Ndotësit e ujit, kimikalit e ndryshme që përdoren, të gjithat ato shkaktojnë një problem shumë, sidomos me veshë dhe me hundë. Ankesat më të mëdha paraqiten në mbylljen e veshit gjatë larjes. Është kjo mbyllje që bëhet vërtet nga uji, pse nuk është bërë pastrimi më herët i veshit, apo si të parandalohet kjo? Mbyllja veshve do të dallohet prej pezmatimit të veshve ose për rrjedhjet të veshve. Por dhe e mund të shkaktoj probleme dhe të aprish pushimin do njerë. Po, ashtu është. Gjdo herë, sidomos ata që kanë dëshirë të madhe të zhyten në ujë dhe të qëndrojnë për një kohë më gjatë të zhytën në ujë ose kokën të afusin shpesh në ujë, si pasoj e ndikimit të shtypjes të ujët, gjë që reflektohet jo vetëm në hund, po edhe në pjesën apo në tubën që e lidhë hundën me veshin, me veshin e mesëm, atërë, si pasu e ndryshimit të shtypjes barometrike, vjen deri te mbyllja e, jo, e hundës, por edhe asaj pjesë, do dhe tubës e ustahit, dhe si pasoj, faktikisht, thot pacienti që mu kanë mbyllë vesht, sen nuk po ndigjoj. Por,
në ato raste, vetëm me një gëlltitje, mund të hapet tuba auditive edhe të qelet veshi. Por jo t'ju fryet hundve. Kurse si. Për arsye se çdo bakterie, çdo virus, çdo mikroorganizëm i dëmshëm, në vesh shkon kryesisht në përmes hundës. Dhe ti, nëse ju fryn hundve, ekziston rreziku që mund t'a qesh pezmatimin drejt për drejt në vesh. Por, në ato raste, kur e shef që ka ndryshu shtypja edhe në hundë, edhe në, sidomos në veshin e mesëm, duhet të gëlltitemi disa herë, edhe pastaj automatikisht tuba qelet edhe hapet veshi. Mirë po, me kusht që mështë ketë, me kusht që mështë ketë pezmatime, të cilat ndryshe shkaktojnë. Ka raste kur dhe pas gëlltitje dhe këto veshje vazhdojnë të mbetet imbyllur dhe... E atëherë është në pytje problemet të mëhershme. Nuk jem problemet të aty për atyshme, po problemet të mëhershme të cilat duhet, sigurisht duhet egzaminuar, elaboruar dhe trajtuar në mënyrë të duhur. Për parë se qëfar të vetë rogë në pytje po. Mirë kemi tjerë telefonues, alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Ju përshëndese, kush telefonon? Jam e qështë nga diaspora që kom një problem me vesh të majtë. A të kullon veshi? Para dy mujve, qështu para fërsisht më ka qitë gjak. Natën një astak më pikë, se shesha e që se dhe i sa më dilke gjumi. Ke pas dhimbje njerë pas taj të ka qitë gjak? Jo, dhimbje, s'kom pas, po më do këtë dhe si pusrat, kështu po shpërthejnë, mrena kështu. E tash po më dhamë. Ajo, ka të bëj me pezmatimet likurës të kanalit jashtëm dëgjimit, apo me otite eksterne, me qenë se po thotë si disha puqa, atër janë otitet eksterne furunkuloze, apo si të themi... Tash nuk i kom ato, mo. A si të themi i thotin në vesh. Tash nuk i kom ato, mo. Ato rastet duhet pasur kujdes, ndoshta ti ke kruar i në vesh, apo të kruhë në vesh? Jo, shumë rallë ka herë. Ose ka mundësi që e ke lënduar veshin duke i pastruar me ato shkopin për pastrim të veshit. Ato si përdorin një kodë, gjatë i kom lënë. Atër është pyetje ndo një infekcion i lkurës kanalit. Ka raste që do të duhet për shambull të incidohet ajo, të qelet edhe të evakuohet qelbi i grumbulluar. Por në shumicën e rasteve ajo kalon me antibiotik lokal, në kuptim të përdorimi të yndyrnave. Nuk e di tash në cilin shtet jeti, po sigurisht të kanë preferuar, të kanë rekomanduar yndyra lokale që vendosen qoftë kështu në kuptim të vetë yndyrës, apo bashkë me fitilat të ndryshëm, futen. Kom shku të mjeku këtu, po a im ka thonë me hap, ato me pastru, po në spogudzoj se kom një përbara që dhe zhinë dhe ma bodë dhe ma keqë mundët me nëndodhë, më shelë shpesh. Ashtu është. Pastrimi në rastet kur kemi të bëjmë me infekcion është i parësuetuar, është i kundër indikuar. Nuk do të pastruar kur në ato raste. Do të trajtuar me yndyra lokale, që kanë antibiotik dhe kortikosteroide. A janë sikur pika në vesh, a që shënë ato? Mundet edhe pika në vesh, po flasim për yndyra lokale. Do të në kuptim të do një yndyre që ka antibiotik me kortikosteroide. Por edhe pika në vesh ndikojnë mirë. Nëse nuk jenë në posedim të yndyres, do të nuk atër edhe pikat në vesh, po ashtu që përmbajnë antibiotik me kortikosteroide. Do të efektin e njëjtë kanë. Por yndyra që ndronë më shumë, edhe varët për i përdorimit, edhe sigurisht që pezmatimi kalon. Por do të duhet konstatuar se a kemi të bëjmë me këtë smundje apo jo. A duhet më vizitute në specialist ma... Sigurisht në një specialist i... hundës veshit dhe fytit. Po. Mirë, zotri, ju falendrojmë për telefonatën, urojmë që të keni shëndet të mirë, ndërsa unë do t'i kisha lutur shikuesit tanë nëse kanë mundësi të jenë më tepër në temë, me qenë se ne çdo javë trajtojmë temat të ndryshme dhe të përpiqemi të flasim për temën për cilën ne përcaktohemi. Sot po flasim pra për parandalimin e infeksioneve të hundës veshit dhe të fytit, gjatë kohës o pushime verore, kur vizitojmë bregdetin, apo edhe bjeshkën. Nëse kemi edhe një tjetër telefonues, do të inkuadrojmë tani, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjesje. O, mamë. U pëndu, sigurisht.
për telefonatën, u shkëput linja. Mirë, provojmë tjetrën, alo. Ama, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Ju përshëndet, juve dhe doktorin. Faleminderit shumë, edhe ne ju përshëndesim. E, faleminderit. Diçka për si, si frima natën, për ma si pi humve. Si? Pi humve. Edhe një herë pyetjen të lutem. A dish pi së lusi këmë dhe këto kranik, hunat, a dish diçka për më zirë si frima natën. Po të zhjit, pi humve. Zhjit frima nga humve. Për ki pengesën frimori me hund? Po, shumë. Shumë kam pengesa. Ta ndesh, ditën e një shumë ju përshëndetit, dhe të rënë juve. Po pengesat frimori me hund mund të jenë të arsyeve të ndryshme. Mund të jenë në kuptim të devijimit të septumit, do të devijimit të perdes së hundës, në kuptim të pranisë polipozave të hundës, në kuptim të pranisë ndonjë procesi neotumoros të hundës, mund të jenë në kuptim të alergjisë së mundur. Kjo nuk tha që a ka bo në vizite specialisti për hundë vesh fytë, por unë do të rekomandoja që të shkoj deri te specialisti, të bëj një vizitë, të shihet se a ka ndonjë pengesë mekanike që i përmenda më herët, apo mos ka ndonjë ndryshim në mukozën e hundës në kuptim të alergjisë apo diçka tjetër. Po. Mirë, po e inkuadrojmë edhe një tjetër telefonues. Alo? Alo? Janë shkëputur edhe këto dy linja telefonike. Mirë, po kthehemi prapë te çështjet për cilat ishim duke biseduar. A duhet bërë pastrimi i veshve para se shkot në pushim? Dhe qka do të në thuash për pastrimet që i bëjnë vetë njerëzit për mes metodave të ndryshme? Nëse kemi të bëjmë me mbyllje të kanalit jashtë më dëgjimit nga prania dyllit, atër sigurisht do duhet të bëjt pastrimi. Pse? Për arsye se në ndikimin e ujit, dylli në kanalin jashtë më dëgjimit bymehet, fryhet dhe pengesat shtohen. Faktikisht, pacienti thot që mu kanë bëllë krejt vesht. Në ato raste, gjithë mu rekomandohet që të pastruon vesht. Sigurisht, do duhet... Po si duhet a di një person para se shkojnë pushim se... A i thot që nuk po ndëgjoj mirë, sidomos e përshkruan gjatë të procesit larjes, do thot tushit, thot kur pi bjen ujë në vesht, po mbyllët vesh i krejt. Atëre, sigurisht është në pytje dylli. Po për ndryshe, nuk rekomandohet pastrimi me ato shkopint për pastrimin e veshve. Pse? Për arsye se, nëse ka me të bëjmë me dyll, ti në vend që ta pastroshat, ti mund të futësh më thell në kanal, edhe ajtë ngecë aty, edhe të jep ju vetëm pengesën në gjim, po mund të jep edhe dhimbje. Ushtim në vesh. Nuk në gjënë fare. Në anën tjetër, mund të lëndohet likura e kanalit jashtëm të dëgjimit dhe të vjedejte pesmatimi apo otiti ekstern i cili pastaj do në trajtim sigurisht një 5-6 dit një avë apo ndoshta dhe më shumë. Këto raste, kursësi nuk rekomandohet. Rekomandohet vizitat e orëllë, përdorimi i pikave të hidrogenit një 2-3 dit me qëllim që të zbutet dylli dhe pastaj lavazha me ato instrumentet përkace që janë në lëmine orëllës. Ndodhë shpesher kur kthehemi nga pushimi veror, por dhe gjatë kosa jemi atje, si kur e ndjejmë se kemi pranit të ujit në vesh, përshka këtë larjes të zhytjes që e kemi bërë. A mund shkaktoj kjo infekcion më pas, apo sa është rrezikshme? Ndjenja e pranisë ujit në vesh, apo si thojnë pacientat pëmbën veshë i lëk-lëk, nuk ka të bëj me pranin e vërtet të ujit, po është si pasoj e ndryshimeve barometrike që kanë qenë në mes të hunës edhe veshit, nëse ka pas në një pesmatim, sigurisht do tjeta e ndjenë. Po për ndryshin nuk ka të bëj me ujit vërtet. Pse për them këtë? Për arsye se prania e ujit në kanalin e jashtëm dëgjimit është një gjë e dëmshme. Për arsye se uji në kanalin e jashtëm dëgjimit është teren i përshtatshëm për futjen e bakterive edhe viruzve edhe mykrave të ndryshëm. Pikrisht, njëra për arsyet për parandalimin e smundjeve është tharja e veshit. Në këtë rast në kuptohet tharja kanalit e jashtëm dëgjimit. Çdo herë, kur të futemi në ujë, plazh, pishin, liqen,
gjithmonë rekomandohet tharja e veshit. Si të bëhet? Me ndonjë pjesë të peshkirit, me ndonjë pjesë të pambukut, cilë mund, me gisht mund të afusim në vesh, po jo me gjëra tjera. Edhe të thojmë veshin. Kjo e parandalon paraqitjen e smundjes së otitit ekstern, apo të themi veshit në tusit. Anglisht, swimming ear. Do të thotë, arsyeja kryesore për parandalimin e këtyre smundjeve është tharja e veshit. Kur nuk bën ta lëmë veshin të lagësht. Ka raste shumë që në gjatë pushimeve paraqiten çdo pezmatimet e kanalit jashtë ndëgjimit, otitet eksterna apo veshin e tuesit dhe shkon me dhimbje shumë të mëdha. Gjë që shpesh ndodh që të prishet pushimi dhe të kthehet në shtëpi. Se nuk ka trajtim të duhur, ku ta dim se ku qëllon çfarë vendi, a ka ndonjë specialist orëllës aty, a ka ndonjë ilaç të duhur në atë pjesë, në atë vend ku është, prandaj detyrohet pushuesi që të ndërpres pushimin edhe të vijë dhe të trajtohet, të mjekohet. E probleme sa natyrë mund të kenë ata të cilët e vizitojnë pjesën e jugut të Shqipërisë, s'paku kështu është treguar që pakës më pak mund të gjendën dhe barna dhe mjek të orëllës në atë pjesë. Jem balafaquar vetë me një shoktimin para një muji, nuk gjindeshin ato yndyrat për përdorim lokal, prandaj si trajtohen ata? Ishte vështirë, se kanë probleme. Ishte pak e çuditshme. Me pika në vesh, mirë po, efektin që e bën yndyra lokale që futet në kanalin e jashtë ndëgjimit, nuk ka ilaç tjetër që ta bëj efektin e vet. Ajo shumë shpejt, shumë mirë dhe shumë është efikase në trajtimin e pezmatimeve. Se përndryshe këto shkojnë me dhimbje të mëdha, sidomos natën. Nuk mund fare pushuesi të bëj gjumë pej dhimbjes. Ti e merr një përdhimbje, mirë po ajo 2 orë dhe prap vazhdon dhimbja nëse nuk e mjekon ti pezmatimin. Kështu që është e tmerrshme është. Ta prish me kakrejt, me pushime, me disponime, me gjitha. Po. Thojnë dhimbja vesh të shumë i keqe. Sidomos natën ajo trok. Prandaj është e paparandaluar. Me çem kujdesshëm para se shumë të kujdesshëm, shumë. Të shojmë, duket kemi prap telefonues, alo? Mirëmëngjesi. Përshëndetje për ju dhe doktori. Faleminderit shumë. Një pyetje deshta doktori. Vetëm utra. A po ne mosh lejune të fëmija për intervenim kirurgjik, do me thonë, në bajome? A ka ndenë qka? Mosh. Mosh. A mosh. Për qëfar mosh e lejuve? Të bëtë intervenimi. Të bëtë intervenimi. Faleminderit. Faleminderit juve. Nëse kemi të bëjmë me problemet me bajamën e tretë, intervenimi lejohet pej moshës 1 vjeçare për pjetë. Por, nëse kemi të bëjmë me intervenim të bajameve palatinale, bajameve qelëzore që themi ne, rekomandimet e shoqatës amerikanëve, akademive amerikane, gjitha të ato po flasën për literaturën botërore, rekomandohet intervenimi të jetë prej moshës 4 vjeçare e më lartë. Kështu që nëse ka shumë pengesa në frymarrje me hunë, si pasoj e rritjes së bajamës së tretë, atëre mund të bëhet më herët. Por si do që tjetë, zakonisht intervenimet bëhen në tjenit të nko, edhe në bajamën e tretë, edhe në bajamët e qilëzore, bajamët palatinale, ma shmosës 4 vjeçare. Kru që të kryet një punë, si të themi, 2 punë me 1 punë. Kjo është ajo që duhet të dhjetë. Edhe një tjetër telefonues është duke na pritur, alo? Alo? Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Dhe është 2 pyetje për mikën. Po? Për sinus, a se e mërmenja, a përseritën prapë pas operimit, shumë mjekë thërën që dhe në popull, edhe këmë bo një mjekim privat, Shqipëri, në Lushnje, të një mjekë së për sinus, i ka dikun 2 javë, shumë mirë së mi ka qërë hunë dhe frimorin e ka male. Qëfar mendime ka për të 2 pyetje? Mirë, zotëri, faleminderit. Po tash varet, cila është arsyeja e pezmatimit të sinuset paranazale. Sinuset paranazale gjithmonë kanë një shkak lokal në hund, si pasoj cilave dhe ato pezmatohëm. Nëse kemi të bëjmë me ndonjë penges mekanike të hunës, në kuptim të
devijimeve të perdes hundës, polipeve nazale, kuptim të hipertrofisë konkave, atëherë pengesat mekanike gjithmonë do duhet rregulluar së pari. Kur e liron frymarrjen me hund, kur e liron pengesën mekanike, atëherë edhe sinuset paranazale ato aerizohen më mirë dhe pezmatimet që gjinën ato eliminohen. Por, nëse kemi të bëjnë me ndonjë rast alergjik, atëherë mjekimi është pak më ndryshe dhe më i gjatë. Nuk e di tash shikuesi në fjalë se çka ka përdor nga i mjeku, a është kështu mjek popullor në Lushnje, nuk e di çfarë, por përmenden disa mjekime popullore, përmenden me disa bim, që din do njëherë të jenë efikase, por unë mendoj që ato do t'jenë të verifikuara shkencërisht. Po thot pas dhjet... intervenimit të ta ka rikëthim shpesh shërë. Pas intervenimit, nëse ka të bëj me intervenim të devijimeve edhe të pjesve tjera do të eliminimit të pengesa mekanike, zakonisht nuk ka, po polipet, nëse kemi të bëj me polipet në hund, ato paraqiten përsëri. Por intervenimet në sinuse është diçka tjetër. Intervenimet në sinuse duhet të kemi kujdes në vënjen e arsyeve të qarta, indikacionet të qarta për intervenim në sinuse. Për arsye se duhet të bëhet e qartë. Shumica e njerëzve mendojnë që operacionet sinuse pe operoj sinus, ta faktikisht e operon septumin, perdën e hundës ose diçka tjetër. Sinuset janë diçka tjetër intervenimet, ato tjera të janë intervenimet në hundë diçka tjetër. Kështu që duhet bëhet një dallim. A përndryshe intervenimet sinuse duhet lënë vetëm në rastet ekstreme kur ekzistojnë rrezik nga komplikimi në shkuarjen e infeksionit në tru ose në pjesë të tjera përreth sinuseve. Përndryshe nuk bën të preken ashtu pa ndonjë arsye shumë të madhe. Në sinuse, a në hundë pengesat mekanike është diçka tjetër. Ato gjithsesi të rregullohen me qëllim që të ruhen i sinuset paranazale nga infekcionet, se nëse bën kronike, atëherë mjekimi tyne është pak më i vështirë dhe më i gjatë. E tash do të flasim për fëmijët, të cilët kanë dëshirë që të qëndrojnë më gjatë në ujë, të zhytën më shpesh. Çfarë probleme mund t'ju paraqiten fëmijëve? Ekzistojnë disa rregulla që duhet të kihen parasysh për parandalimin e smundjeve të veshëve të fëmijëve. Pse po them këtë? Po them për arsye se sidomos fëmijët foshnjë dhe në moshën i vjeçare, ata janë shumë të ndihshëm. Një fëmija që është në gji, nënës, është shumë më i mbrojtur nga pezmatimet e veshit se sa fëmija që ushqehet me shishe. Fëmija që edhe mas moshës 12 mujore e man atë, si temi, cusën, apo bebironin, edhe ata janë më të predisponuar për infekcionet veshit. Sidomos është i papërshtatshëm edhe rrezik i madh për infeksionet veshëve të fëmit pirja duhanit. Qoftë vetëm edhe nëse nëna e pin duhanin, edhe ajo shkakton pengesa, për arsye se duhani shkakton pengesa mrenda në nivelin qelizor të tubës së dëgjimit, do më thonë pjesa që e lidh hundën me veshin e mesëm, ato dëmton ato pjesë të qelizave dhe normalisht nuk mund të bëhet mbrojtja e veshit mesëm prej pezmatime që vijnë prej hundës. Në kushte normale që ato qeliza me lëvizjet e tyre që i themi ato fije që i kanë e rrujnë organizmin prej dëmtimeve prej bakterive të dëmshme. Por nëse ato dëmton, sigurisht që nuk ka mbrojtje. Prandaj duhani shumë i dëmshëm. Pastaj janë edhe disa arsye tjera të cilat duhet edhe fëmia kur të ushqehet, sidomos do thotë fushnja dhe i moshën i veçare, nuk duhet të ushqehet në pozitën horizontale. Shtrir. Po, për arsye se në ato pozitë të shtrir, pozitë shtrir, tuba hapet edhe në atë kohë mund të bëhet depërtimi i pezmatimeve prej hunës në përmes tubës së hapur në vesh. Do thotë në rastet kur duhet të ushqehet fëmia, mos të lihet në pozitë të shtrir, po pak të jetë më ingritur, me qëllim që të ruhet veshi.
Por, është edhe një arsye tjetër që kemi shumë prind që i bin fëmit foshnjët e tyre, thotë që fëmija po e ka veshin. Nëse ka veshin, nuk do të thotë që ka pezmatin veshit. Kur mendojmë që fëmija do të ketë pezmatin veshit? Nëse ka shenja të ftojes, nëse ka shkuarje të hundve, sidomos nëse ka shkuarje të hundve me sekret ngjyrë të verdh ose të gjelbërt. Atëherë çdo rast do të dyshuar se kemi të bëjmë me pezmatim cipës veshit. Por nëse nuk i ka këto shenja, nuk ka shkumje të hundve, vetëm se i ka veshët, nuk do të çë. Pse po them këtë? Për arsye se fëmiu është kurioz. Foshnja është kurioze edhe i duket interesant, i duket fascinuese ti prek veshët e vet, se është diçka që e ka po që për i del jashtë kokës edhe donë me lujt me to, donë, do të thjesht donë me zbulu, me eksploru që ka është kjo punë. Edhe tjetra duhet lidhet me procesin e daljes e dhëmve. Mm-hmm. Për arsye se fëmiu për moshës 4 mirore, kur fillojnë me i dalë dhëmbët, dhimbja që e ka në mishrat e dhëmve, fëmiu e percepton se po i vjen prej veshit, edhe pran, për këtë arsye e ka veshin. A nëse janë ato shkaqet që i përmenda më herët, shkuarjet hundës, sekrecion me ngjyrë të verdhë, atëherë sigurisht do duhet dyshuar që kemi. Por, po nisë nga praktika që e kemi, shumë fëmijë po i ka vesh të këtu, po këtu e në arsye që duhet t'i ketë parasysh prindi, do të ketë dalimi. Po, me shkurjen e detë dhe me larjen që e përmenda... Po, me shkurjen e detë, gjithmonë duhet pasë kujdes që fëmijët ti mbahen veshët të thotë. Ti mund ta fusësh në ujë, mund ta fusësh në ujë. Po, si të nxesh pe ujit, atëherë ti afshish veshët me peshkir ose diçka, do të thotë në hymje të kanalit, jo të futet vell aty, të thohet kanali jashtë dëgjimit me qëllim të parandalimit të infeksioneve. Kjo është mënyra më e mirë. Por nëse kemi të bëjmë me shkurjet e hundëve këto, gjithmonë duhet mjekuar një herë, pastaj të futet fëmiu në ujë. Po. Mirë, kemi edhe dy telefonues, do t'i marim dy telefonuesit e fundit për sot, alo? Mirë mëngjesi. Ju përshëndes dhe një herët ju përgëzoj për emisionin dhe mund të them një kompliment të vërtet se jeni as nga gjitha televizionet e këri qenë edhe prej fillimit edhe si udhëheqëse edhe shtëpia për emisionet direkte e jo aso falsifikuese të kalu prej një personin tjetërin e të tjera. Doktor, shkurt dy pytje lidhër me pastrimin e dylit. Së është praktike, po më duket, e kom fjallën mendimi im, që shkon këjtë familja klip me pastruen në klinik. Po, me qenë matë kujdeshëm shëmë prind, mësë milonë fëmijë vetë me i përdor, edhe a muj me përdor për shemull vetë këtë hidrogenin me zbutë dhe mandej mi pasru. Një, edhe dyta pak jashteme, por e lidhën me profesionin e juj special, te tinitusi, i afat gjatë, kërësisht prej zhurmës madhe, prej topave, artilleriset e tjera, a ka gjasa mrena apo jashtë që të përmirësuhot diçka atë botë në dënë intervenim, me ndohet se në dëmtimi i nervit, qka mund të në thoni shkurtimisht me që është fundi emisionit. Ju falenderit. Falenderit shumë edhe nga ana juaj. Sa i përket pastrimit veshve, nëse kemi të bëjmë me sasi jo të madhe të dyllit në kanalin jashtëm dëgjimit, me hidrogen, disa nditet, për disa ditë resht, mund të zbutë dylli dhe pastaj ai vetë vetë ju të eliminohet nga veshin, nga kanali jashtëm dëgjimit. Por, nëse kemi të bëjmë me ngecje të dyllit në thelsit kanalit jashtëm dëgjimit, është e pa mundur vetë vetë ju të pastrohet veshi, pa morë parasysh se qetë hidrogen disa ditë dhe disa nditet. Ato raste rekomandohet lavazha e, do thot, pastrimi i kanalit jashtëm dëgjimit. A është rezikshme, më falë? Jo, nuk është rezikshme. Kjo pastrimi dhe sa shpesh guxon të bëtë pastrimi veshi? Kur bëtë nga specialisti ORL-s, i cili e din teknikën e këto, nuk është rezikshme. Pastrimi jo mund të bëtë, jo vetëm ato shëringat metalik, po mund të bëtë edhe me mikroskop. Po, me mbikëqyrje më të mirë. Apo sa e preferohet që të bëjmë? Nuk, pastrimi i veshëve nuk është i preferueshëm, pos në rastet kur kemi të bëjmë me ngecje të dyllit që nuk mund të dalë me mënyra tjera. Se dylli në organizëm është proces fiziologjik. Ashtu si prodhohet, ai ashtu edhe del.
del eliminohet në mënyrë diskrete, na nuk e shohim ka del, por ekziston mekanizmi vet pastrimit. Por nëse ne i ngucim dyllin, dëntojmë ta pastrojmë vet, atëre mund të prishet rruga e vet pastrimit edhe të ngjesh dylli, prandaj paraqitet nevoja të pastrohet nga aspekti terapeutik. Ishte edhe pyetja tjetër tinitusit. Tinitusi nuk mund të hiqet plotësisht kur paraqitet një herë. Ai mund me mjekim të stopohet, të ndalohet progresi, progredimi i tij. Por sa kam lexuar unë jo vetëm këtu te na, po se i përmend edhe shikuesi as jashtë, nuk e di kush që e ka shëruar tinitusin. Se janë arsye shumë të shumta për këtë, por ka një herë nuk mund të zbulohet edhe se çfarë ka shkaktuar ata. A me medikamente mund të ndalohet përparimi i zhurmës në vesh, por të hiqet plotësisht, nuk e di që ka pas literaturë, ka shkrime që e kanë hek tinitusin zhurmën në vesh. Është një gjë e mërzitshme për pacientin, por nëse zhurma nuk e pengon natën të flej, atëherë është një përparësi. Por në ato rastet kur e pengon të flej, është arritëm në fund me pak fjalë, cila do të ishte këshilla juaj për të gjitha ata të cilët shkojnë në pushim. Po këshilla ime do të ishte ata që kanë probleme kronike me vesh të kenë kujdes, sidomos ata që kanë smundje me perforim të veshit, të vendosin ato tapat për vesh ose pamuk në vesh që mos të ekspozohen drejt për drejt ujit zhytjes. Edhe ata me pezmatime të hundës, po për ndryshe, me një parandalim të vogël, mund të pushosh, mund të knaqesh pushim. Kështu që të kenë kujdes edhe të mos japrishin pushimin vetë vetës. Jo, mos japrishin pushimin vetë vetës. Të kalojnë sa më mirë. Po, doktor, faleminderit që ishit në emision me ne. Faleminderit për këto këshilla që i dhatë për shikuesit. Faleminderit edhe ju për ftesën. Mendoj që sadopak kemi kontribuar për sqarimin e disa problemeve të shumta në lëminë e orëllës. U munduam.